بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا أشهد أن لا إله إلا الله أشهد بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. صاد إن شاء الله دو دواشدوين مسفقيمن تسلسيوة الله سبحانه وتعالى راتوش كانوا القرآن والسنة. كما صاد إرسنا قالوم شه كما مندومي بمبليز جثة تسلسي كانوا القرآن والسنة لما كبتو edhe emrat e Allahut dhe me kuptu do me thonjë atyre. Kemi mbrite cilësia Allah subhanahu taala që është el ahad ose një, pra që Allah është një. Don kjo është prej cilësive të Allah subhanahu taala edhe pi emrave, gjithashtu pi emrave të Allah subhanahu taala. Pra cilësia Allahut është që ai është ahad edhe pi emrave të Allah subhanahu taala është që ai është ahad. Pra argument për këtë është surja Ikhlas ose kul huwa Allah. Ku Allah subhanahu taala thot kul huwa Allahu ahad. Suaja e Allah është një. Kurse argument për sunetit është hadithin që transmeton Buhariu, don hadith kudsi për Abu Hurairës, ku Allah subhanahu taala thot, pra kemi thënë se kemi marrë vetëm pjesë e haditheve që na me cilat dëshmojmë për një cilësi apo emër caktuar të Allahut. Pra Allah tregon se si robi ofendon edhe e shon Allah subhanahu taala. A thot, wa emma shetmuhu i jaje, sa i përket që robi me ka ofendu mu, apo me ka shajt mu, thot është fekauluhu i teha dhe Allahu veleden. Kur ka thonë që Allahu ka marrë ose ka marrë për dikon për kriesa për djallë, ose për birë, për fmi. Kjo thot është sharje për mu. Pasaj thot Allahu, wa enna Allahu l-ehadu s-samed. Kurse thot, unë jam Allahu l-ehad, i vetëmi. As-Samad, për këtë emër kina me folë ma vonë të Allah s.w.t. Pasaj thot, lem e lid, valem u led, valem jakun li kufuvan ehad. Thot, a unë as kam lind, as jam i lindur, as se kam lind, as kën. Dhe as kush nuk është i barabart me mua. Gjithashtu është hadithi i Burejdës, radiallahu anhu, i cili thot se, pejgamberi s.a.s. me kanë dëgju një njeri duke u lut, e duke thonë, Allahume inni, es eluke, enni eshhedu enneke ente Allah. Ka thonë Allah në po të lutë në ty duke dëshmuar se ti je Allahu. La ilaha illa ent, nuk ka të adhuruar me të drejtë për veçteje. El ahadu samed, që je el ahad, i vetmi edhe je samed. Pra për jamen se më ka thonë që kjo është dua në cilën gjindet emri maj madhi Allah s.w.t. Dhe kush e lutë Allah me këtë dua i pranohet duaja. Që do thot ose cilat janë kuptimet e fjales apo emri të Allahut ahad, bej hekijun librën e tjeli të fatë fat, e ledhi la shëbihe lehu, wa la nadhir, është ai cili nuk ka për njësus, pra askush si njët, si njësën atina, wa la nadhir, e askush nuk e ka shëmbëltyrën e Allahusma, pra askush nuk është i njajt me Allahusma. Kurse, Ibn Lëthir në librën e tina Gjami Lësul, thot, el fard, el ahad, do thot, i vetë me, pra ai cili është i vetëm. Kurse Ibn Kathiri në tefsirin e tjera, kur e komenton surën Ikhlas, thot, el ladhi la nadhira lahu, është ai cili
askush në kokoshën mbulltyrën e tina. Wala wazira, nuk ka as ndihmus, nuk ka nevojë që dikush më ndihmua atina. Po wazir është dikush kur i merr waziri çka ka ai cili ka ndihmuar mbretit. Po Allah është ai që nuk ka nevojë për wazir. Wala nadida, wala shabiha, wala adil. Këto do thotë janë shpreha që tregojnë se askush nuk është i njëjtë, askush nuk është i nuk e ngjason, nuk është i barabart me Allahun subhanahu wa taala. Pasaj vazhdon Ibn Kathir thot wala yutlaqu hadha al-lafz, hadha al-lafz ala ahadin fi al-ithbat illa ala Allah azza wa jalla. Kur thuhet, kur dëshirohet mu pohu kjo shprehje për dikon, thot kjo nuk lejohet vetëm se për Allahun subhanahu wa taala. Pra vetëm Allah është ai i cili është al-ahad. Kur dëshirohet mu pohu për dikon që është ahad, pra vetëm Allah subhanahu wa taala lejohet me thonë që është al-ahad. لأنه الكامل في جميع صفاته وأفعاله. برأسي ستات الله اشتاهي تليشتي برسوس ونكاريت برسوس مرين الدجيطة تلسيت إذا ذي براتتين. بساي تلسية تيدر الله سبحانه وتعالى اشت الإحسان ركيوش بي تلسية وبرورة الله سبحانه وتعالى ما تليات وبران الله سبحانه وتعالى تليشت ورتطورة بوهور مكوران والسنة تدثت إحسان. Ihsani ka dy kuptime. Pra e para është bëmirësia, pa që Allah subhanahu wa taala jep mirësi tjerëve, ju bën mirë tjerëve. Yro kuptimi kësaj është, do thot bëmirësi, do thot me kuptim shtesë ndaj drejtësisë. Pra Allah subhanahu wa taala, ne kur dikush është i drejtë themi që është burri i mirë, bëmirës. Mirë pa Allah subhanahu wa taala, për te drejtësisë tina ju bën mirë tjerëve, ju jep mirësi, ju jep dhunti tjerëve. Kuptimi i dytë i ihsanit është përsosshmëria, pra që Allah subhanahu wa taala çdo sa na ka kriju e ka përsos, edhe e ka përkry. Po kjo është kuptimi i dytë i bamirësisë. Argument për këtë prej Kur'anit është ajeti në surën Sajdë. Ajeti 7 ku Allah subhanahu wa taala thot: "Alladhi ahsana kulla shay'in khalaqahu wa bada'a khalqa al-insani min tin." Po është ai i cili e ka përkry, e ka përsos krijimin e çdo gjëje. Po çdo gjë që ka kriju Allah subhanahu wa taala ka bën formë më të mirë, formë më të përsosur. Do të thotë ka fillu krijimin e njeriu prej baltës. Argumenti tjetër është surën Taghabun, ajeti 3, ku Allah subhanahu wa taala thotë: "Wasawwarakum." Allah është ai i cili ju ka dhënë juve formë. Ju ka formsuar juve. Ju ka dhënë surat, "Wasawwarakum." Fa ahsana suwarakum. Sa të vë këtë formën e juve ka bën formën më të përkryer, mënyrën më të përkryer. Wa ilayhi al-masir, dhe taj është përfundimi. Argumenti tjetër është surën Qasas, ku Allah subhanahu wa taala thot: "Wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk." Pra është ngjarja me Karunin, ai i cili ka pas pasuri të madhe. Mirëpo nuk ka dhënë, si ka dhënë tjerëve. Ka dhënë këtë pasuri e kanë bënë me mundin edhe dijen tëm. Ata njerëz të dishëm që kanë qenë kanë këshillu. Ka thonë: "Wa ahsin." Bën ju mirë tjerëve, bën ju mirë tjerëve, kama ahsan Allah ilek. Qysh ka qenë Allah i mirë me ty dhe të ka dhënë ty të mira. Pra këto janë kuptimi i ihsanit, atë kuptimin e parë që tham, bëmirësia, pra më ju bë, ju dhon të mira të tjera. Gjithashtu në ajet tjetër në surën Talak, ku Allah subhanahu wa taala thotë: "Qad ahsan Allahu lahu rizqa." Ata cilët Allah subhanahu wa taala do t'i fusë në xhenet, thotë e ka furnizimin e tyre, e ka bën mënyrën më të mirë, më të shkëlqyer, mënyrën më të përsosur, më të përkryer. Argument për sunetet është hadithi i Anesit radhiyallahu anhu, i cili thotë se pejgamberi sa sa ka thonë: "Idha hakamtum fa'dilu." Kur gjykoni mes njerëzve, të jeni të drejtë. Kur gjykoni mes njerëzve, atëherë duhet të jeni të drejtë, bëhuni të drejtë. Thot: "Wa idha qataltum fa ahsinu." Mirpo kur të vrisni të tjerë, pra ose ka është ose qka do tjetër që vrisni, thot atër bëni mënyrën më të mirë. Fe inna Allahe muhsinun. Për arsye se Allah është muhsin. Do të pikti, për ajete e më pashme. Edhe pikti adithin zirën që për emrave të Allah subhanahu taala është muhsin. Pra bëmirë se ajë cili ju bënë mirë tjera. Fe inna Allahe muhsinun. Për arsye thot se Allah është muhsin. Ajë cili do thot dhe pra mënyrën më të mirë. Ajë cili bënë mirë, ju hibbu l'ihsan, edhe donë bëmirësin. Allah është ai i cili e don bëmirsin. Këtë hadith e transmeton Ibn Abi Asim në librin e tij Ad-Diyat. Gjithashtu
transmeton edhe Ibn Adi në librin e tij Kamil, e transmeton edhe Abu Naimi në librin e tij Akhbar Asbahan. E transmeton edhe Tabarani në librin e tij Awsat. Mirpo në disa transmetime thot në fund të hadithit inna Allaha yuhibbu al-muhsinin. Allah i don bëmirësit. Allah është muhsin, është vetë bëmirës dhe i don ata që të bëjnë mirë. Pra këtë hadith edhe Sheh Albani e konsideron se të sakt në librin e tij Silsilatul al-Hadith as-Sahih. Hadithi i dytë është hadithi i ngjashëm me këtë, hadithi i Shaddad ibn Awsit radhiyallahu anhu, i cili thot hafidhtu min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ithnain. Sa ti kam vëmojt men për pejgamberin sa sëm dy gjëra. Njërën për këtyn e thot që pejgamberin sa sëm ka thon inna Allahu azza wa jalla muhsinun. Vërtet Allah është muhsin, bëmirs. Yuhibbu al-ihsana, edhe e don bëmirsin. Allah është bëmirs edhe e don bëmirsin. E don që më ju bëhet herve mirë. Fe idha qataltum fa ahsinu al-qitla. Prandaj kur të vrani, atëherë të tjetë kjo në formën më të mirë, lyrën më të mirë. Po këtë hadith e transmeton Abdurrazaku Musannaf, librin e tij Musannaf, edhe Tabarani librin e tij El-Kebir. Edhe Sheh Albani, do thon Sahih ul-Jami, e vlerëson si sakt. Hadithi tjetër është, do të hadithi ngjashëm me këto dyja, prej Hasan al-Basriut, i cili transmeton për Samuras, se pejgamberi sa sa ka thon inna Allahu azza wa jalla muhsinun fa ahsinu. Vërtet Allah subhanahu wa taala është bëmirs, prandaj bëni, ka orën formën urdhërore, bëni edhe ju mirë. Pa deri sa Allah subhanahu taala është bëmirs, atëherë ju keni obligim të bëni mirë. Pastaj vazhdon hadithi i ngjashëm me hadithet të mëhershme, fa idha qatala ahadukum fa yuhsinu al-qatl. Nëse dikush për ju e vran dikon, thotë më kosh apo kur është lejuar me vrasja, kjo thotë le të bën në mënyrën, formën më të mirë. Edhe e fundit, personat që kemë marr është pe cilësive të Allah subhanahu taala është al-akhdhu bil-yad. Pra që Allahu merr me dorën e tina. Allahu kap me dorën e tina. Kjo është cilësi veprore Allah subhanahu taala, me cilën vepron Allah subhanahu taala. Pra nuk është cilësi qendrore, që qëndron vazhdimisht në Allah subhanahu taala. Edhe gjithashtu kjo pohohet dhe vërtetohet me Kur'anin dhe me Sunet. Pe Kur'anit është ajetin ishën 72 në surën A'raf, ku Allah subhanahu taala thot wa idh akhadha rabbuka min bani adama min dhuhurihim dhurriyyatahum. Fazalla kujto kur Allah subhanahu taala pe shpinave të bijve të Ademit i mori. Thot i mori pasardhës të tyre. Argument pi sunetit është hadithi i Abdullah ibn Umerit radhiyallahu anhuma, i cili transmeton se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë يأخذ الله عز وجل سماواته وأراضيه بيده ose بيديه. Thot Allah subhanahu taala ditën e kiametit kom i marr, kom i kap qiejt edhe tokën me dy durt e tina. Fa yaqulu ana Allah, edhe do thot un jam Allahu. Ana al-Malik, un jam mbreti. Thot un jam ai cili sundoi qiejt edhe tokën. Wa yaqbidu asabi'ahu wa yabsutuha ai an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Thot pastaj pejgamberi sa sa ka demonstru këto. Thot i ka bashku gishtat e tina, pastaj i ka shtri. E ka thonë kështu vepron Allah subhanahu taala në ditën e gjykimit. Tan hadithin është Muslim, transmetohen sa në Muslim. Hadithi tjetër është hadithi e Buhariut radhiyallahu anhu, i cili thotë se pejgamberi sa sa ka thonë man tas wa ma tasaddaqa ahadun bi sadaqatin min tayyibin. Çdo kush i cili jap sadak pi pasuri cilën e ka fitu me halal, cilën e ka fitu në rrugë të lejume, të liqme. Wala yaqbalu Allahu illa at-tayyib. Thotë edhe Allahu nuk pranon sadak veç se pi pasuri se cilë është fitu në njërë halal, në njërë të liqme. Illa akhadha ar-Rahmanu bi yaminihi. Thotë veç se Allah subhanahu taala ka me marrë këtë sadak me dorën ti djast. Pasaj vazhdon hadithi ton, që është i njohur për ju, që Allah subhanahu taala pasaj e vendosë këtë sadak në shuplagën e ti dorës, thot edhe rritë atë sadak vazhdimisht. Thot ashtu që shë rritë dikush për juve kashën e ti dvogël, deri sa të rritë të bëhet e madhe, deri sa thot kjo sadak bëhet sa kodra, deri sa kjo sadak bëhet sa kodra. Thot edhe këto kemi që Allah subhanahu taala me dorën e ti djathët ose Rahman, shorën hadith Rahmani, e kap ose e merë sadak. Ibn Faris, një për
djetarve të gjuhës arabe kër e komenton fjallën e khadhe do të me kap libra ti muajgjem me kajis i luga thot thot el hemzetu wal khau wal dhalu aslun wahidun kër vjen kër rajn e foljes do hëllën e khadhe me kap diçka me marrë diçka thot kja ka një rajn mirë po thot të të ferru min hu furuun më të kari betun fil ma'na prej kësaj pasaj dalin kuptime që të janë për afrë të njona me tjetër dalin kuptime që janë për afrë të njona me tjetër prej tyre thot është emma akhdu fel aslu hauzu shei wa gjebjuhu wa gjemuhu thot prej këtyne kuptive është me grumbullu diçka, me tubu diçka do në me mbledh diçka në kësaj do në mikushtu rënsi se prej këtyne pasaj dalin dhe cilësi Allahsme thot të kulu akhët të shejin akhidhuhu akhëm thot kur thu të e kum kap diçka dhe të kum po akhët atëherë thot qëllimi është që të e ke bledh ato e ke grumbullu e ke tubu ato mirë po thot kale lë khalil ka dhe një djetar tjetër khalil do në i gjuhës arabi thot hua khilafu lë ata me marë lë akhët do në që cilësi Allah subhanët ala është të kundër të adhënjës pra me marë diçka është të kundër të adhënjës wa hua të naullu pra me marë se me dhanë diçka e kjo do thot për kësoj kuptohet që akhth me kap diçka ose me marr diçka e ka dy kuptime gjuhën arabe. Do të para është ajo që është kundër të adhënjes, pra që bëhet përmes dorës. Po ja diçka me dorë ose merr diçka, kap diçka me dorë. Edhe dytë është me marr diçka me fuqi. Me marr diçka do thot kur je i fort. Këto dy janë prej cilësive të Allah subhanahu wa taala. Po çu ka thënë Allah subhanahu wa taala, fa akhadahu Allahu nakal al-akhirati wal-ula. Allahu pastaj ato, do thot, ata popoj që i ka dënu, i ka marrë si në dëshkim, cilët i ka bom sim për në dunja dhe në ahirat. Pra i ka ndëshku, do thot, i ka marrë dhe i ka ndëshku me forësën e tina. Gjithashtu Allah subhanahu wa taala, wa kadhalika akhdhu rabbika idha akhadha al-qura. Thot edhe e ngjashme është dëshkimi i Zotit ton kur ai merr fshatrat ose qytetet e i shkatron ato. Pra i kapi, ngrumbullon i shkatron me fuqinë e tina. Pra këto janë dy cilësit Allah subhanahu wa taala. Prej kësaj na gjithashtu edhe marrja e shpirtrave, të cilën Allah subhanahu wa taala e merr me forcën e tij. Ose marrja e beslidhjeve, besës për njerëzve. E kështu me radhë. Kjo është një kuptim. Mirë po qëllimi i kësaj që po thonë ana është kuptimi i dytë. Pra që Allah subhanahu wa taala merr me dorën e tij. Allah subhanahu wa taala merr me dorën e tij edhe jep me dorën e tij. Ibnul Qayyim rahimahullah librën e tina Mukhtasar al-Sawaiq thot warada lafdhu al-yadi fi al-Qur'ani wa sunnati wa kalami sahabati wa tabi'ina fi ekthari min mi'eti mawdi'in vurudan, mutanawian, mutasarrifan fihi thot shpreja apo termi dora Allah subhanahu wa ta'ala ka ardhë në Qur'an në sunat fjallët e sahabëve fjallët e tabi'inve në me shumë se një qënë forma, mënyrat ndryshme, lojlojshme, ta melakimet ndryshme. Dhe për ty në është, me kronën bima jedullu ala enneha jedun hakikijetun. Thot, aq ka orë në forma ndryshme, sa që këtu të regojnë, sa jo është një dorë reale, do nuk do të kuptohet diçka si metafora po allegori. Mirë po është dorë vërtetë e Allahut subhanahu wa taala. Fot minë el imsaki, ka ardhë në Kurana dhe në sunat që Allah subhanahu wa ta'ala e kab ose e shtrëngon dorën e tina. Wa tëjji, do të palos dorën e tina. Wa lëkabdhi, do të shtrëngon dorën e tina. Wa lëbësti, do të shtrin dorën e tina. Pasaj vazhdan thot, wa akhdhu sadakati bi jaminihi. Fot edhe ka të regu që e merë sadakin me dorën e ti djast. Wa annahu jetu is samawati jaum il qiyama. Thot se Allah do t'i paloj me dorën e tina qejt ditën e gjykimit. Do t'i paloj me dorën e tina qejt ditën e gjykimit. Thumë je khudohën në bjedihi e ljumna. Pasaj thot i kap ato qejt. Pasaj që i palos i kap me dorën e tina djast. Kurse në hadithin i cili ka ardhë, ku pejgamberi sasam ka thonë, Allahu ma e udhu bike min shërri nëfsi, wa min shërri kulli dabetin ente akhidhun binasijatja. U lutë pejgamberi sa thonë, ka thonë, o Allah, unë kërkoj mbrojtje për teje, për të keqës, shërët vetës time, shpirtit tim. Gjithashtu thotë, kërkoj mbrojtje prej gjitho kafshve, prej gjitho krijese, cilën thotë ti e ke kap,
Ton nasi jemi bjen kjo pjesa për parme e kokës. Ton çdo krijesë është në dorën e Allahut subhanahu wa taala. Çdo krijesë Allah subhanahu wa taala e ka kap ose e ka marr. Sheikh Abdulaziz Salman kur e komenton këtë hadith thot mimma yustafadu min al-hadith sifatu al-akhth. Thot ajo që përfitohet prej hadithit është që Allah subhanahu wa taala ka cilësinë e marrjes apo kapjes. Kurse Sheikh Uthaymeen rahimahullah thot librin e tij al-Qawaid al-Muthla min sifati Allah taala al-maji wal-ityan. Thot për cilësive të Allah subhanahu wa taala është që ai vjen. Thot ai arrin do të ditën e kiamet. Wal-akhth. Po gjithashtu është që Allah subhanahu wa taala kap ose merr. Wal imsak. Që do të kapë një ditë kuptim, do të më kap diçka. Wal batshu. Që gjithashtu Allah subhanahu wa taala pastaj godet fort. Tani i ndeshkon të tjerë. Ila ghayri zalika min sifat, po cilësi të tjera, pe cilësive të Allah subhanahu wa taala. Mirbohot fa nasifu Allah taala bi hadhihi sifati ala al-wajh al-warid. Sot prandaj është obligim për neve me cilësu Allah subhanahu wa taala me këto cilësi ashtu siç kanë ardhur në Kur'an dhe Sunet. Jo më mundu mi shtrëmbru kuptimet e tyre. Qysh e pointa sektat ose grupacionet që kanë deviju prej rrugës së Elusonit. Do të më këtë përfundon, do të lloj kjo cilësi. Nëse masi nuk kem kohë shumë, sonde ngu pas plan me marrë një cilësi tjetër për cilësive të Allah subhanahu wa taala që është el adhanu. Pra dëgjimi me vëmendje. Që Allah subhanahu wa taala që shkon në hadith kur pejgamberi, një pi pejgamberëve ti e lexon Kur'anin me zot lart, atëra Allah subhanahu wa taala e dëgjon me vëmendje. Edhe kjo është për cilësive të Allah subhanahu wa taala, mirë po për këtë do të flasim deri së tashme ku flasim për cilësitë e Allah subhanahu wa taala. Allahu alim wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.